vije në Francë, ça nuk të tha? Ndërsa sot po të bëri sikur ishte krah me ty. Ha, si ma përkthen këtë? Ma përkthen pak, ku është karakteri? Është komplet furç. Është komplet furç, sepse dje në Prag deshe me të bë lehtë. Ndërsa këtu gjatë të mbrojti ty, se i plasi shumë me të mbrojt ty. Është mirëmëngjesi i interesit. Si pra, kujton se unë po ta them për diçka? Jo, më nuk thash as. Sepse mua nuk, biseda me Gretën nuk më lidhet fare, se është komplet ignorancë, vetëm me t'u futur në kokë. Ajo që ata Miri mua më drit, sepse Miri do derë me thonë. Kur ma thot Greta, unë bëj sikur nuk më intereson. Por, Hajde ma kam. Ta di, jo, si ishte. Po si mund... Ore, se ti ma heq trunin. O, zemra ime, nuk po flas vetëm me ty dhe vetëm me Gretën, dhe hajde se po ma sproj unë. Janë dhe 10 milion tjerë që shohin jashtë këtë lloj gjëje. E kuptoj, po unë dua ta di për veten time. Për veten tate, ça do lloj llafi të them unë, mund të jetë dhe kunj ose ngacmim për këta tjerë që mund t'i mashtroj për diçka këta tjerë. Ta kuptosh dhe këtë këtu brenda, a? Se jam krah me ty që erdhi unë. Më plas shumë mua. E karikoj që të rritë ngacmoj gjithë këta tjerë këtu brenda. Mirë për zotë. Më fal, unë bëhem krah me këtë që ka ardhur. Jo, por ama e fry kundra këtyre të tjerë që unë mos kem se të merrem, mos merrem me ty. Të thash që do më afrohen 1, 2, 3 dhe po më vinë vërdallë gjithë ditën. Pse? Me të bë ty xheloze? Sepse kështu funksionojnë këta, mos janë vetëm me muslim të shpifur. Kuptoj ka gjë më zemër një. A e kam problemin? Të thashë unë nuk të futem në për biseda kot në kot. Dhe nuk të hyr. Dhe nuk të hyr as me Gretën. Por në fund fare, llafin tim se përderisa mu fut mu tha i kështu do t'ja them. Ma nuk flas as në debat me Gretën, as me këta fare. Po, edhe ti mos më bëj. Hapëm prapë temat e fillimit, Po, Jela. Po, sepse aq kanë. Tha Stenalda, e di me videon që ke ardhur, atë përfaqëson. Bravo. Unë e kam sqaruar një herë këtë lloj gjë. Në qoftë se qenë i vëmendshëm ke dy prime-et e kaluara, s'ka problem. Unë nuk rri të diskutoj të njëjtën temë. Skip. Pse duhet të, do me të, morali këtu është të thashë dhe pyetjes, përgjigjen e pyetjes ose lera sin. Sepse ata blejnë, se do të rrëshkasi goja me gjë më shumë, me gjë më pak, me një acarim, ata e blejnë dhe e vazhdojnë e përdorin, e përdorin, e përdorin, e përdorin. Kur unë të them mos rri aty se është temë budallenjsh, nuk ta them kot që po ta bëja kështu. Nuk do çohem se jemi në shtëpi këtu. Jo, atë, ta bëja me shenja ata ne janë budallenj. Një diskutim bosh. Pse duhet të rrish nëpër diskutime bosh? Po nuk ta bën. Po. Se ka një diskutim më të lezetshëm këtu dhe s'po marr pjesë. Mos marr pjesë fare në ato diskutime, nuk të vlen, nuk të volisin fare, zero, më beso. Ça muhabeti me Juelën dhe me Senalën? Ma thuj ti, ha, ngacmimet që para dy javësh, që i ke sqaruar në sy gjithë botës, sy gjithë publikut, sy tim, sy të gjithë, dhe në prime dy herë me Ledionin. Që, ça do sqarosh më me këta? Kur ti e ke mbyll atë temë, ajo ka mbaru, nuk duhet të ekzistojë më në trurin tënd. Mos, vetëm një gjë këtë javë, të lutem. Të lutem, këtë javë mos u ha dhe mos u peshko për asnjë lloj dyshimi, por edhe për asnjë lloj gjëje. Dhe mos më kthej më fjalën në sy të njerëzve e as unë ty, Në sy të njerëzve, ta thash dhe ty, hajde ikim ke lavanderia, se aty grimi bërtit plas. Okay. Po në sy të tjerëve se përdorin që të gjithë. Unë kam tjetër gjë. Ça, ça thash? Ka përshëfim për mua. Më ka do dhe një ditë. Më ka do. Je shumë i dobët. Me pak, unë, po. Jam. Me pak çorientime, pastaj, mban mend që të thash në mëngjes? Nuk ke thënë shumë gjëra, ça? Ulu, ulu, se është më e rëndësishme ta them prapë, se këtë duhet ta ngulitëm. Hajde, lëvizim një çik se nuk rri dot më ulur, kam nevojë të... Hajde, të... Mban mend që të thash në mëngjes? Po, ilët nga pas. Atëherë. Ku isha në mëngjes unë?